Këngëtar, artist, sportist, mjek, të gjithë me afera, Kreshnik Spahiu flet me emra dhe ngre alarmin. Ish kreu i aleancës Kuqezi, Kreshnik Spahiu, ka dalë me një reagim të fort në rjetet sociale në lidhje me një sër ngjarje që janë përfolur kohët e fundit në media, ku protagonist janë personazhe të njohur shqiptar. Spahiu shkruan se ne si popull e kemi ndoshta edhe gjenetike, që nuk rim dot pa u përfshirë në afera. Postimi i plot. Futbollisti Granit Xhaka hetohet për shitje ndeshjesh. Këngëtarja Dua Lipa kërkon fshat turistik. Artisti James Belushi ka mbjell një ferë me kanabis. Djali ministrit për trafik ilaçesh. Këngëtar, artist, sportist, mjek, të gjithë me afera. Kur njerëzit e famshëm bëjnë pislliqe, po të papunët. E kemi si popull ndoshta gjenetike, apo...